nxënës të dashur, po takohemi përsëri për të mësuar njësinë e rimës i more në lëndën njeriu natyra. Njësia e rimës i more është kujdesi ndaj ushqimit. Kujdesi ndaj ushqimeve. Kujdes të veçant i kushtohet ruajtjes së ushqimit si pas regullave të caktuara. Ushqimet duhet të jenë të freskëta, të pastra dhe të ruhen në vende të veçanta, si që është frigoriferi ose vende tjera të freskëta. Disa këshilla për ruajtjen e ushqimit. Ekspertët e ushqimit kanë dhënë këshilla për ushqimet dhe lëngjet, lidhur me atë se si duhet të ruhen dhe nëse janë të sigurta për të konsumuar, pasi kanë qëndruar disa ditë jashtë frigoriferit. Së pari, ju rekomandojmë që ujin të mbani në frigorifer dhe të apini atë më së voni brenda 2 ditëve të ardhshme. Nëse qumështi është lënë hapur jashtë frigoriferit, mos e pini atë, sepse mund të smureni. Nëse nuk jeni të sigurt se në çfarë gjendje është qumështi, vlojeni atë. Është e rëndësishme që mishi të zihet apo piqet me qëllim që të zhduken të gjitha bakteret. Gjalpi është më së miri që të ruhet në frigorifer dhe gjithmonë duhet të ndjekur udhëzimet e prodhuesit. Unë besoj që ju dini të kujdeseni rreth mënyrës se si ushqeheni, natyrisht që prindërit janë ata të cilët kanë kujdes më shumë rreth gjërave të cilat ju i konsumoni, por që nga njëherë ju mund të rastisni të jeni vetëm në shtëpi dhe duhet të keni kujdes shumë të madh ndaj gjërave të cilat i konsumoni, si në këtë rast që pamë me qumështin. Mos harë, gjithmonë lani frutat dhe perimet që keni blerë, veçanërisht kur t'i hani ato të freskëta, pastro duart para dhe pas çdo vakti të ushqimit. Këtë jam shumë e sigurt që ju e bëni për çdo ditë. Nxënës të dashur, këtë njësi mësimore, ju mund të gjeni edhe te libri Njeriu dhe Natyra, faqet 54. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim në orën tjetër.